Mirëdita të nderuar shikues, përshëndetje kudo që ndodheni, përshëndes nga studio e emisionit Voyage. Po takohemi edhe këtë të djerë së bashku në këtë emision. Kemi një kulturë, një traditë, një gjuhë. Jemi një popull, por të ndarë në dy shtete. Të nderuar shikues, ju e dini që ne, shqiptarët e Kosovës dhe shqiptarët e Shqipërisë, kemi jetuar në një sistem që ka pasur etiketë të njëjtë, por shije të ndryshme. Ne kemi jetuar në komunizëm, sikurse shqiptarët e Shqipërisë, por kemi jetuar në një komunizëm pak më liberal në Jugosllavi. Dhe sigurisht kjo ndarje që neve na ka bërë, domethënë për rreth gati një shekull, sigurisht edhe janë krijuar dhe paragjykimet, sepse ne nuk kemi njohur me njëri tjetrin. Mirë, po pas përfundimit të luftës, kur edhe Kosova u shirua dhe u bë shtet, sigurisht filloi edhe komunikimi, po ashtu edhe me ndërtimin e rrugës së kombit, komunikimi është edhe më i madh dhe tash jemi në fazën e integrimit, domethënë. Sa jemi integruar ne, domethënë shqiptarët e Kosovës dhe shqiptarët e Shqipërisë në kontekstin kulturor. Çfarë kanë bërë elitat kulturore? Çfarë ka bërë domethënë politika për ta integruar domethënë Kosovën edhe Shqipërinë, domethënë të dy popujt. Në fakt një popull jemi, por shqiptarët e Kosovës kanë dhe shqiptarët e Shqipërisë andaj. Dhe pikërisht kjo do të jetë tema. Sigurisht këtë temë do ta trajtojmë si shkas do të jetë edhe panairi i librit Prishtina 2018 që këto ditë domethënë u mbajt në Prishtinë dhe un kam në studio 3 njerëz të cilët kam nderin t'i kam sot. I pare që vjen në studio është zotin Mal Berisha, krijues, studiues, po ashtu edhe ish ambasador i Shqipërisë në Londër. Mirë se erdhen në studio i nderuar. Mirë gjeta, faleminderit për ftesën. Po ashtu kam në studio sot një zonë të nderuar që më ka nderuar që ka ardhur në studion e emisionit Voyage. Bët fjalë për Elmira Xhumaçi Godo, studiuese, shkrimtare, po ashtu punon në UNESCO, sepse jeton domethënë edhe në Paris. Mirë se erdhën në studio, kam kënaqësinë. Si dhe e kam në studio mikun tim, i cili jetën ja ka dedikuar librit, botimeve, Abdullah Zeneli nga shtëpia botuese Buzuku, mirë se erdhën në studio. Mirë se kam gjetë, faleminderit për ftesën. Sigurisht pyetja e parë ka të bëjë me panairin, sepse ky emision është si shkas i panairit që ne po e bëjmë dhe natyrisht duhet të informoj edhe shikuesit që i kam edhe 5 botues të nderuar shikues, të cilët na kanë dhënë disa informacione për botimet, se çfarë lexojnë, çfarë kërkojnë lexuesit dhe çfarë botojnë shtëpitë botuese kryesisht në Shqipëri dhe Kosovë dhe do t'i transmetojmë gjatë emisionit. Atëherë, nga po e nisim me mysafirët, ose po e nisim me Elmira, a janë panairët e librit, sikurse ky që është këtu në Prishtinë, domethënë ato që na japin një shembull se si duhet të integrohemi në kontekstin kulturor shqiptarët në mesvete. Absolutisht, mendoj se panairi, vetë libri është një udhëtim, ashtu siç e quani ju këtë emision Voyage, i cili më pëlqen jashtë mase ky titull, sepse vetë libri është një voyazh. Dhe pikërisht vetjeta është voyazh. Vetjeta është një voyazh dhe vetë libri i autorëve nga më të ndryshëm është një voyazh, një udhëtim. Dhe jam shumë e lumtur që për herë të parë marr pjesë në panairin e Prishtinës këtë vit. Edhe në një debat televiziv në Kosovë. Dhe në një debat televiziv në Kosovë. Atëherë ju falenderoj për ftesën, zotin Abdullah Zeneli, shtim botuese Buzuku. Jam shumë e lumtur të shikoja në këtë panair shumë libra, një teknologji të sofistikuar, një pasuri dhe një larmi autorësh të cilët vinë jo vetëm nga Kosova, por edhe nga Shqipëria, edhe nga Franca, edhe nga vende të tjera. Është një fat i madh të kisha nderin të asistoja këto ditë në këtë panair, së bashku me prezantimin e një libri tim të parë, të titulluar Për te i harrimit. Po ne do të flasim për librin, sepse edhe lidhet edhe me temën që ne po e zhvillojmë sot, por pyetjen të cilën unë ju thash, sa ndihmojnë këto panaire në integrimin kulturor, domethënë, ndërmjet shqiptarëve. Mendoj se... Për vetë faktin që ka, domethënë, 10 shtëpi botuese të Shqipërisë në Kosovë, dhe këto të Kosovës shkojnë në nëntor kur mbahet në Shqipëri. Sigurisht, unë kam asistuar edhe në panaire që zhvillohen në Paris, ku ka qenë prezente për 2 vjet rresht, kam ndjekur dhe shtëpinë botuese Buzuku dhe autorët e Kosovës dhe shqiptar atje. Mendoj se letërsia, arti në përgjithësi,
shkon përtej asaj çka thatë ju në fillim përtej politikës. Bile madje atë që nuk mund ta harrijmë ndoshta dot për momentin në anën politike, e arrijmë me letërsi. Krijojmë ato urat lidhse midis vendeve tona, midis mendimeve tona, të cilat së bashku do të na çojnë në atë çka ne dëshirojmë. Mendoj që janë një fjalë e thënë, e transmetuar në dëgjues dhe në lexues të shumë. Po, zotë Mal, a janë krijuar luftat, a janë krijuar urat, desha të them, se mendova për periudhën e pas luftës në Kosovë, dhe thash luftrat, në këto 20 vjet, domethënë që nga çlirimi i Kosovës deri në 2018, 19 vjet janë, a sheti që janë krijuar urat e këtij integrimi, domethënë kulturor ndërmjet shqiptarëve të Kosovës dhe Shqipërisë? Së pari ju falenderoj shumë për ftesën në këtë emision. Është kënaqësi me të pasur studio. Kënaqësia ime. Në qoftë se referohemi kështu në mënyrë specifike panairit të 20 librit, unë gati nuk e shoh me vend fjalën integrim, sepse integrimi në këtë panair tashmë është kryer. Është kryer. Ato që pam ne në këtë panair këtë ditë, është shembulli më signifikativ, më kuptimplot i asaj se çfarë ne shqiptarët bëm në këtë periudhë 20 vjeçare. 20 vjet botime nga autorët më të lashtë të historisë së njerëzimit deri tek autorët më modern, sot gjenden në panairin e 20. Unë duhet ta lidhë çik këtë edhe me elementin thelbësor që na lidh ne shqiptarëve, që është gjuha shqipe. Duke qenë se gjuha shqipe është shkruar aq bukur, si në shtëpinë e botimeve Buzuku, si në Toena në Tiranë, për të mos përmend numër të madh që janë aty, tregon që ne jo vetëm që jemi të integruar, ne jemi njësh, jemi plotësisht unifikuar në gjuhën, në letërsi, në traditë, në jetën tonë shpirtërore. Element të cilët kanë nevojë për të integruar janë besoj në sfera të tjera. Por panairi jep shembullin më të mirë se si ato simbolet e bukura që i përdorin sportistët tanë nëpër stadiume, në fakt, aty janë të realizuara. Ky panair për mua është një hap shumë i madh. Unë nuk e shoh dallimin këtu në Kosovë në një segment kohor të ngushtë. 2017-2018 nuk dallohet shumë kur flet nga 17 dhe 18. Por imagjino po të shkojmë 20 vjet mbrapa, se çfarë dallimi të jashtëzakonshëm ka. Sa shumë libra ka sot, sa kishte atëherë. Sa shumë shtëpi botuesi ka sot, sa pak kishte atëherë. Sa vështirësi mëdha kishte atëherë, sa lehtësira. Do të thotë që ka pas evoluim. Për mendimin tim, ky është shembulli më kuptimplot i asaj që ne jemi në një proces shumë të marrë integrimi. A ka probleme? Unë nuk e njoh problemet e botuesve, por e përjetoj me një entuziazëm të jashtëzakonshëm atë që pash aty. Kam takuar miq të mit që si kam parë prej shumë kohësh, jam njohur me të tjerë që si kam parë ndonjëherë, të cilët ishin nga Shqipëria, këtu nga Kosova, nga gjithë trojet shqiptare. Është vetëm një panair çfarë bën, domethënë, si bashkon njerëzit, njerëz të cilët nuk janë parë prej kohësh, janë një popull, kanë një kulturë dhe tash mentalitetet i bashkon, apo jo zoti Abdullah. Është vërtet që unë e pranoj sepse ka domethënë 14 vjet që merrem me që nga ditët e para panairit e kam përcjell te panair dhe është vërtet që panairi ka evoluar, po edhe i ka bashkuar shtëpitë botuese shqiptare, domethënë. Dhe ky është një shembull i mirë. Ky ka qenë misioni i panairit zoti Abdullah që të integrohet, domethënë, shtëpitë botuese. Unë do ta filloj pak si prapthi. Fillon nga të duash. Kjo si prapthi desha të them fillimisht i uroj për çmimet e panairit se kjo tregon pak a shumë vizionin që ka panairi për të vlerësuar penat, për të vlerësuar punën dhe për të bërë atë integrimin që e keni ju në fokus domethënë të këtij emisioni. Urimi shkon për çmimin që mbori për përkthim zoti Mbal Berisha dhe për publicistik për librin për te harrimit. Ky urim domethënë është shumë i mirë për fillimin e emisionit që ka për temë qendrore integrimet. Politika e ndarjes çmimeve të panairit librit Prishtinës gjithmonë ka pas një synim që të mos ketë kufi, mos ketë dallime. Nuk është e rëndësishme
autori është i Tiranës, është i Prishtinës, është i Shkupit, është i Parisit, por është shkruar shqip, ka vlerët mirëfillta dhe a konvergon apo divergon në këtë rast. Me vetë faktin që jemi në vitin e Gjergj Kastriotit, Skënderbeut, 550 vjetorës, mund të nashkalohi një përkthim i jashtëzakonshëm i Izraelit, për cilën besoj që do të na flas Malin, se kam bërë një përkthim shkëlqyer, apo mund të mos harrohet kontributi bie fjala i qendrës së publicistikës librit që ka Ermira me një personalitet i cili dhe në kohën e fashizmit kontriboi për ngritjen e ndërgjegjës së vetdijes së popullit shqiptar në Kosovë, shumë të vështirë. Për të me siguri do të na flas, sepse kjo çon ujë në atë mullirin e integrimeve. Çfarë është panairi i librit i Prishtinës? Panairi i librit i Prishtinës ka një 7-8 muaj, mos them 10 muaj diferencë me panairin e librit të Tiranës. Zuri fill në Frankfurt në vitin 1996, ku ne na lejoi Bundestagu edhe Bashkia Evropiane që të merrnin pjesë në atë panair, sepse ishin sanksione ndaj Jugosllavisë. Edhe ishte nisma e botuesve të Kosovës që të krijojë një shoqatë e botuesve gjithë shqiptar, që të krijojë një institucion i panairit, që të bashin bashkë gjithë botuesit, se kemi një letërsi, kemi jemi një popull, edhe në dhjetorin e 98-s në Tiranë u mbajt panairi i parë i librit të Prishtinës. Ishte ngjarja më e madhe që atë botë që organizoi. Ishte luftë, ne shkonim me tytat automatik dhe shkonim atje dhe nuk trandeshim nga ajo, sepse kishim synim që të shkojmë drejt asaj që jemi vërtet një kulturë dhe shemnim ato kufit. Tani, unë do të isha shumë... Unë e ti që ju edhe keni qenë kritik ndaj taksës që ka qenë për librin. Absolutisht, ato i kemë luftuar, vazhdimisht i kemë luftuar, por... Dhe kjo, zoti Abdullah, a i ka dëmtuar këtë integrim kulturor, këto taksat që kanë qenë kufi që ka vazhduar të ekzistojë edhe pas qëllimit të Kosovës, në kontekstin doganor, po flas? Ndërtimi i një shteti varet shumë edhe tek politikat e taksave. Taksat nga njëherë janë edhe administrative, janë probleme, janë konkurrencë, janë burokraci, janë zyrtare, është dora e huaj mund të jetë, dora jonë, do të thënë një foshnjëri ndër shtetë ndërtimit, shumë paradokse, shpesh herë kemë ngritë zërin se me unë janë ndaluar për shembull në Morinë, duheshin ministrat të thirreshin telefon që të zhbllokohej ajo, të vinin. Ja ato fala që... Këto probleme nuk janë, sa di u tash. Tani është gjithçka e rregull, përpos atij TVSH-je 8%, e cila u zotua kryeministri në hapje që do të hiqet, ai 8% se krijon probleme, po pastaj për të reflektuar edhe në forma tjera të tatimeve që kanë edhe shkruajt për rritur kostën e librit. Nuk do të ndalesh te ky fenomen. Fenomeni kryesor që duhet të fokusuar është prania e librit nëpër bibliotekën e institucionit, që nuk është akoma në rregull. Sa i përket Kosovës, është një çik më mirë. Bibliotekat e Kosovës pajisen shumë shpejt, dan fonde, pajisen me botimet të Shqipërisë, ta them kushtimisht, ndërsa e kundërta është pak problem. Libri shqip i Kosovës ende nuk është i pranishëm në fondet e bibliotekës kombëtare. Pse paradoks? Është një paradoks, duhet ngritur zërin. Unë do ta them edhe një gjë. A pse do të kemi problem me integrim? Do ta them edhe një gjë që shumë e rëndësishme, ish kryeministri Sali Berisha, për cilën kam nderin dhe respektin e madh, kur ishte ministër Polo, Genc Polo, shkoi në shkollën e tij të ku kishte qenë në shkollën e mesme dhe pa fondi i librave ish katastrofë, do të thonë ishte fondi kur ishte ai në Danës. Edhe ndërhyrjet e kryeministrit u lejuan 1,5 milion euro që të pajiseshin, të freskoheshin. Çka ndodhi? S'u mor asnjë libër nga Kosova. Shqipeshin. Nuk ishte faj i kryeministrit. Kryeministri lejoi 1,5 milion. 10% ishin 150.000 euro, nuk u marr asnjë libër nga Kosova. Ky është paradoksi. Ende disa zyrtar, disa minj të institucioneve, të politikave u përpoqën aty disa zyrtar të ribotonin librat e tyre, të pusnin pa lidhje të madhe. Ky tranzicioni ka politika ka ndikuar që... Në general, politika ishte në rregull, por realizimi, pastaj, janë ata si ka përmend Gogoli, Akakijevi që ka diçka ta bleni, diçka të kursejtë aparat, bëj diçka.
Edhe kjo ka lënë në sferën. Mos ndoshta kjo edhe ka është një lloj pasojë në thonjza, po them prej periudhës komunizmit kur librat e Shqipërisë ka qenë më pranishëm këtu. Pasojë një lakmie, pasojë një keqpërdorimi, një abuzimi që vazhdon për fat keq edhe sot. Edhe bilim me një zyrtar që ishte ndoshta kryesori që kishte ndodhur abuzimi, unë takova 2012 në Tiranë në pranarinë e Livit, ishte një vetori i pavarësisë, thonë nganjëherë jam i drejt për drejt. Çfarë keni bërë kështu? Kryeministri bëri punën më të mirë, i lejoi ato para 1,5 milion euro. Pse ju? Jo, tha ekonomi e tregut. Thash pati mua ma tregon ekonominë e tregut që vjen nga Kosova. Në ekonominë e tregut ne shëndesim botën atëherë. Frikësoheshëm fare, ai ma tregon te mua ekonominë e tregut. Çka nën kupton kjo? Kjo nën kupton që shteti në general i ka politika në rregull i ka, po ata zbatuesit, ata krijojnë probleme. Dhe sot e kemi të njëjtën gjë në shikoni media kush përfaqëson Kosovën. Shkojnë disa tipa të cilat janë një farë mënyrë dorës dytë, nuk paraqesin asgjë në Kosovë, shkojnë atje dhe ata krijojnë klimën e një prezantuesi që është fare minor. A kemi problem pra me integrim? Këto që pëthojnë probleme që akoma nuk kemi të integruar. Jo, integrimi e dëshmoj kemi pengesa në integrim. Libri është një industri e veçantë. Është një kontribut i jashtëzakonshëm që bëhet jashtë shtetit. Jashtë shtetit. Në rregull. Jashtë shtetit. Ermina, do më thonë, këto që po i thotë zoti Abdullah, tregon që akoma kemi probleme në kontekstin e komunikimit. Ajo këto ndoshta pasojat të cilat na ka lënë kjo ndarje, akoma nuk e njohim mirë njëri tjetrin dhe duke mos e njohur njëri tjetrin, akoma kemi paragjykime dhe bëjmë domethënë si blokada në kontekstin e gjithmonë të integrimit po flas. Unë po e gjoj shumë e vëmendje zotin Zeneli dhe mendoj që këto probleme nuk besoj se janë vetëm në Kosovë. Por mund të jenë në Shqipëri. Jo, këto por Shqipëri po thotë. Në Shqipëri, në Kosovë, them që janë probleme që ne i hasim në të dy vendet, por edhe në vendet të tjera. Unë do të thoja këtë që atë fjalën integrim qofse ju do më lejoni, unë do ta zëvendësoja me personalisht me ekzistencën e një fryme të përbashkët. Ne këtë frymë të përbashkët e kemi pasur edhe pse ka qenë Shqipëria dhe Kosova të ndara për vite me radhë, për gati një gjysëm shekulli. Atëherë, kjo fryme përbashkët, ku ndjehet, kjo ndjehet që prej fillimit të kontributit të intelektualve shqiptarë në vite 40, në ato vite, dhe hap një parantezë, sepse kam studuar. Edhe libri juaj faktikisht flet pikërisht për këtë, për gjyshin nga nëna që ke. Absolutisht, po. Mendoj si do kishte vazhduar kjo frymë e përbashkët dhe ky integrim nëse rrugëtimi i Shqipërisë dhe Kosovës do të ishte tjetërsoj, jo ai që ne e dim të gjithë se si shkoi, e para dhe e dyta, me gjithë atë ndarjet që kemi pasur, unë mbaj mend poezitë e të madhit Ali Podrimja apo të Azem Shkreli që i kam lexuar që në vitet 80. Po sjell disa vargje të Ali Podrimjes, të cilat më kanë mbetur për gjatë gjithë shkrimit të librit, për të thënë që kisha përpara syve të mi dhe në duart e mia jo vetëm dorëshkrimet e mbetura në shtëpi të Tim Gjyshi, por dhe vargjet e një poeti të madh kosovar i cili thotë: kur dhuna bëhet ligj, liria s'është larg. Liria s'është larg kur dhuna bëhet ligj. Në relikte shekullore në poezinë e tij, më kanë ndjekur këto vargje për gjatë gjithë përshkrimit të librit. Mendoj që kjo frymë e përbashkët ka ekzistuar me gjithë vështirësitë. Dhe kur them në librin tim për te harrimit, them ndoshta edhe për te kufive, edhe për te ndarjeve. Atëherë do të thoja jo çfarë na ndan, por më shumë do të theksoja çfarë ne na bashkon. Ne kemi një gjuhë. Kemi më shumë gjëra që na bashkojnë, ndoshta se që na ndajnë, apo jo? Po, patjetër. Ne kemi një gjuhë. A përfundove? Po. E përfundova apo do të vazhdosh? Do t'i mal? A pajtohesh që më shumë kemi ndoshta gjëra që kemi më shumë gjëra që na bashkojnë, se sa gjëra të cilat kanë mbetur ende pa u zgjidhur që ashtu. Por unë do të shtoj diçka në vijim të asaj që tha zonja. Në vitet 70 dhe në vitin 81 ka pas një lloj shkëmbimi kulturor, grupe artistike. Është e vërtet, po. Ka qenë lloj liberalizimi. Akademikët e juaj të Kosovës, akademikët tanë të shqiptarëve, gazetarët, të gjithë kanë bërë vizita. Që vinin në Shqipëri përbënin ngjarje shumë të mëdha kulturore, në shumicën e rasteve ndiqeshin nga shtypi, nga radio, nga televizioni, por
unë edhe sot habitëm se përse në atë kohë, autorës që ato që ju përmendën, për shembull, nuk ishin të botuar në masë. Për shembull, ju them një gjë. Në vitin 1981, mas ngjarjeve të 81-shit që ndodhi, pas demonstratave të 81-shit, në grupe të vogla, sidomos me kosovarët e hershëm, ata që kishin ardhur në kohën e mbretit, ose edhe ata që për fat keq ne qunim shteti i quante emigrant, i mbledhin dhe ju lexonin traktatin e Vasa Çuvrulevicit. Ai traktat duhet me qenë i njohur për çdo shqiptar. Nuk ka shqiptar që s'do ta ketë atë në shtëpi, sepse vetëm duke e njohur atë duhet të kuptosh shumë mirë se çfarë politike genocidiste është ndjek ndaj ne shqiptarëve. Dhe kur të ndaj ne shqiptarëve, edhe ne me ata kufire. Për shembull, bëheshin këngë e mrekullueshme ti biri im Kosovë, i kënuar në festivalet tona atje, ato edhe tani më emocionojnë, sepse kishin vërtet peshë shumë të madhe. Tani, sot ka shumë detaje të cilat e pengojnë integrimin. Cilat janë ato? Po, Zoti Zeneli përmendi ato që i dinë shumë më mirë, sepse... Burokracitë të cilat janë, për shembull. Por, unë mendoj që e para herë për mu, elita intelektuale e Kosovës dhe Shqipërisë është shumë hapa për para asaj politike. Po, kjo është shumë rëndësishme. është avangard. Kjo është shumë rëndësishme. Do të thënë, shef në panajirin e 20 me qindra mira libra të shkruar nga autorë kosovarë, shqiptarë të Kosovës e atje. Por nuk shef një traktat të mirëfillt politik të shkruar nga një politikan i cili të jetë në, si me thënë, atë trend që është shkrimtari, që është analisti, që është përkthyesi. E dyta që mendoj unë është ajo që u përmend kështu shumë mirë. Ka një mizantropi të administratës të tillë që për 5 lekë të vetat e lën bibliotekën pa libra. Dhe kjo është fatkeqësi. Pse vjen kjo? Sepse drejtorin e bibliotekës në një bashki të Shqipërisë nuk e di për në Kosovë. Zëvendës drejtorin e bibliotekës, punojësin e bibliotekës dhe punojësin e gjithë të kulturës i vendos kryetari i bashkisë. Kryetari i bashkisë është njeriu më i paditur i qytetit. Është njeriu më pa shkollë, është njeriu i fortë, njeriu i paras, njeriu i krimit, dhe në Shqipëri këto fenomene tashmë kanë dalë përfush, dhe ai emëron njerëzit, ai ka kompetencë me ligj, me caktuar njerëzit dhe nuk e merr atë që ka studiuar në Paris, që ka qenë në Londër, që di 2-3 gjuhë të huaja, që njeh mirë sistemimin e librit, që njeh mirë propagandimin e librit, po e merr njeriu në vetë më të afërt, o për nepotizëm, o për interesa, o për arsye të tjera. Dhe këta njerëz janë ata për interesa të ngushta që pengojnë atë që do me bë Zoti Zeneli, i cili ka kushtuar gjithë jetën, jo vetëm vetes, por edhe familjes, shpërndarjes së librit shqip tek ne shqiptarë. Ata bën pengesë serioze. Ata janë aq të dëmshëm për shoqërinë. Ata janë armiqt më të mëdhenj të dijes. Sepse në punësi bashkisë nuk e furnizon bibliotekën me buxhet, në punësi bibliotekës është i vendosur njëri që nuk insiston për ta mbushur bibliotekën, po flasim për gjëra për detaje shumë vogla. Po që janë shumë të rëndësishme. Por çfarë bëhet? Elita intelektuale, njerëzit të cilët ose i paguajnë vetë botimin e librave, ose detyrohen me i ranë qafë njerëzve të cilët nuk mendojnë ndonjëherë për librat. Dhe humbin edhe atë fisnikëri dhe integritet që kanë për ta pruar librin aty ku e kanë sjellë. Unë besoj plotësisht që në atë panajir aty ka mund dhe djerës, njerëzish të cilët kanë harru vetë-vetën, kanë harru familjen, kanë harru ato englendisjet e jetës për ta sjellë atë libër aty. Ata janë shumë të nderuar, ata në fund fare aty në po t'ju kërkosh, ta bëjnë reverse, kënaqësi që mund të kishim pas në kohën kur kanë bërë librin, apo librin e ta zgjedhin librin, dhe kjo është fati jonë i madh që i kemi librat aty. Po, fundja këto janë sfidat Zoti Abdullah të këtij bashkimit kulturor ose shpirtëror, më mirë po e them. Çka tjetër na ndan sipas jush në këtë kontekst, në kontekstin e integrimit? Ne them që kemi gjëra shumë që na bashkojnë, po duhet i trajtoj këto gjëra që na ndajnë, që t'i qesim në pa, që t'i kemi parasysh, domethënë dhe ta vëdësojmë popullin. Megjithatë, mendoj që duhet jemi pak të matur kur vlerësojmë këto defekte ose këto të mirat që zakonisht janë shkalojmë. Gjithmonë na shkon mendja te keqja. Nuk është keq, ka gjëra shumë të mira. Ja po përmendin një rast. Pluralizmi apo ndërmarrësia
private ka krijuar një mundësi të konkurrencës të madhe dhe kush fiton? Fiton autori, fiton përkthyesi, sepse shkon te botuesi i tij i cili jep mundësinë më të mira të ecjes përpara. Sot ky kufi ka rënë, domethënë, nuk ka më botues vetëm i autorëve Shqipërisë, Shqipëri dhe botues i autorëve të Kosovës vetëm në Kosovë. Tani bie fjala libri që u vlerësua me çmim për përkthim është nga botuar nga koha. Domethënë ka gjetur zoti Mal, ka gjetur botuesin në Kosovë, apo jo? Po. Edhe kundërta. Mund të marrë një çmim një autor i Kosovës, sikur që ishte vitin e kaluar që mori çmimin Kadare ose Ramadani. Domethënë këtu kjo tregon që ka gjëra të mira. Ka gjëra të mira. Por gjithmonë trendi është që pluralizmi apo ai sistemi që ne dikur e ndronim sepse padrejtësia ishte shumë e madhe, pse ishte pak më liberale sistemi në Jugosllavi, po vetëm si thuhet supet e ne shqiptarëve dinim çfarë ishte segregacioni në atë Jugosllavi, se ishte mbrima e fundit të kavallit, si thuhet në Jugosllavi. Unë i shikoja ku janë slovenët, ku janë kroatët, ku janë deri edhe maqedonët, që ishte shumë larg nesh kuptimin e shumë më zhvilluar ishim dikur. Po për shkak të përkatësisë jugoslave tonë ne na bëhej segregacion, ishim hebrejt e Jugosllavisë, ne ishim atë. Prandaj me rënjen e kësaj erdhi kapitalizmi. Kapitalizmi çka do të thotë? Kapitalizmi është konkurrencë tek e fundit. Dhe konkurrenca çka do të thotë? Konkurrenca që përpara. Konkurrenca, botuesi i mirë, stimuluesi i mirë, që përpara letërsinë dhe vizioni i konkurrencës e dha këtë mrekulli të 20 të panajirit librit Prishtinës. Kishte merite organizatorit. Organizatori bëri punën e vet. Po është merit e gjithë komunitetit, është merit e gjithë botuesve, që me sakrifica, erdhën me tituj, krijuan traditë. Sot për shembull ishte personi që para 20 vjetë ishte shëndosh si bolla, si thuhet. Tash me probleme shëndetësore se 20 vjet, po është veteran, është ai veterani i librit është. Okej, nuk është vetëm libri edhe panajiri, domethënë ne kemi edhe fusha të tjera të cilat çalojmë, për shembull në kinematografi, unë vetë jam regjisor i filmit, nuk ekziston një bashkëpunim, një mirëfill ndërmjet kinematografisë Kosovës dhe Shqipërisë. Nuk kemi një unifikim. Nuk kemi, domethënë, këtu është edhe ky problem, unë e njoh edhe këtë problem, shiko, filmi ka disa probleme tjera, ose teatri bie fjala. Megjithatë, kur e ke pa një shfaqje të Tiranës në teatrin kombëtar për shembull? Po si, po ishte për herë të fundit e ke pa. Ishte shfaqja e mrekullueshme e Taj Mahallit. Po ishte me regjin, jo, ishte edhe vitin e kaluar erdhi Altin Basha bëri regjin i ligu përmend. Bile mendoj që ka subjekte penguese, recidiviste, qoftë në Tiranë, qoftë në Prishtinë, që pengojnë regjisorët e jashtëzakonshëm për hir të disa interesave. Bile unë shpesh herë them, teatri i Prishtinës ka falimentuar kuptimin e mirë të fjalës. Kur them kuptimin e mirë të fjalës, ka falimentuar, i ka larguar kuadrat e mira. Nuk merr regjisorët e mirë nga Tirana. Shikoj, për hir të një honorari që merr që janë honoraret e mira, 10.000 euro i merr regjizori, 5.000 euro i merr autori tekstit, edhe ka rënë. Pse ka rënë? Duhet ta marr miku im, i mahallës time, i lagjes time, është një nepotizëm i tmerrshëm. Kjo është ka rënë kulturën. Si mos ta kemi një qendër kombëtare të filmit për shembull. Një qendër kishte dikur komunizmi, tash ato një qendër nuk ka më. Ja, mos ta harrojmë komunizmin. Komunizmi kishte një bibliotekë, një qendër, një këtë, kompleksi nishit ka rënë. Sot edhe teatri, unë për shembull isha në premierën e Gomarit Babatasit në Shkodër isha. Pa një shfaqje mrekullueshme, ka kap tekst, aq aktuale teksti, edhe gjithë mendonin se është e mundur teksti i Gomarit Babatasit viteve 20 të korrespondojë me Aq shumë aktual. Aq shumë aktual, këto është genialiteti edhe i fishtes, edhe i problemeve që ka pas gjeni shqiptarë dhe atë kohë, dhe sot luftar parlamente, ato inate, ato nepotizma, ato të mërshme mizantropi që i përmendi, domethënë i ke edhe të fishta. A ka evoluar në drejtim faktori shqiptar? Jo, s'ka evoluar. Aty është njeriu, sikur në kohën e shpellave. Gjithmonë lëkunia, gjithmonë dëshira për me zhvat. Shiko, duhet me vuaj njeriu për të arritur tek rezultati. Nuk është gjithmonë paraja,
dëshirat për të pasuruar me njëherë. Duhet të ketë durim sepse me respektimin e vlerave arrihet se kemi Parizin, Londra. Këtu desha të ndërlidhem te kjo, sepse kjo punon në UNESCO dhe shumë është aktuale edhe çështja e antarësimit të Kosovës në UNESCO. Herën e kaluar nuk mund të antarësosh. Po kjo ishte e pranishme në pritjen e shkriptarit francez. Ai u habit me gjendjen e librit të leximit të Ashtë edhe a dëshmon për shembull integrimin ose bashkimin ton në kontekstin shpirtëror, po flas gjithmonë, po edhe institucional, kur Shqipëria lëbon për Kosovën për të futur në UNESCO. Dhe çfarë ka bërë Shqipëria që Kosova të futet në UNESCO? Sigurisht, unë shkoj përtej. Po dalin te diplomacia kulturore tash. Përtej ides që ju thoni çfarë mund të bëjë Shqipëria për Kosovën, çfarë mund të ndihmojë, shkoj përtej saj duke thënë çka ne mund t'i japim njëri tjetrit. Çka Kosova mund t'i japi Shqipërisë dhe anasjelltas, çka Shqipëria mund t'i japi Kosovës. Atëherë, meqense pyetja juaj koncernon UNESCO-n, sigurisht në vitin 2015 është shembulli më i mirë kur Kosova shumë pak vota, për shumë pak vota nuk arriti që të antarësohet në UNESCO dhe lobimi që ka bërë Shqipëria, delegacioni i Shqipërisë pranë UNESCO-s, ka qenë një punë të admirueshme pavarësisht për arsye që ne i njohim të gjithë për 3 vota nuk arriti Kosova që të jetë antare UNESCO-s. Shpresojmë që në të ardhmen, megjithëse për të qenë e sinqert me ju dhe për të thënë realitetin për ta parë në sy ashtu siç është, punët nuk kanë shkuar shumë për mirë, ose të jemi në të njëjtin standard, ose kemi disa vështirësi të tjera. Kjo është një temë që është shumë e gjerë për të diskutuar. Atëherë, Shqipëria, pse jo, përderisa Shqipëria është më integruar në organizatat ndërkombëtare, ndihma e saj dhe mbështetja e saj për Kosovën është e padiskutueshme. Ajo mund të bëhet zëdhënëse e Kosovës, zëdhënëse e mesazhit të Kosovës. A mund të bëhet apo po bëhet? Po bëhet. Për mendimin tim, po rasti konkret, flas konkretisht, rasti konkret i antarësimit dhe i përpjekjeve të Shqipërisë për antarësimin e Kosovës në UNESCO është bërë, nuk themi mund të bëhet. Çfarë Kosova nga ana tjetër mund t'i transmetoj, t'i ofroj Shqipërisë, po kthehen tek letërsia dhe me 2 fjalë pa dashur të hyj në shumë detaje, mund të them që letërsia jonë e viteve të komunizmit ishte një letërsi për mendimin tim e gjitha e indoktrinuar. Ishte një letërsi në shërbim të propagandës komuniste. Jemi dakord, ndoshta nuk di sa tolerant po ajo do t'jemi me këtë letërsi, për mendimin tim, një letërsi e indoktrinuar dhe një letërsi e propagandës duhet vënë më njanë. Përse kjo nuk ka ndodhur në Shqipëri, ndoshta sepse nuk ka pasur fuqinë e duhur letërsia e sotme ta zëvendësoj dhe të marri revanshin e kësaj letërsie të mëparshme. Mund të jetë, hipoteza ime, një arsye kjo. Ndërkohë që në Kosovë unë shikoj një letërsi që nuk e ka indoktrinimin e letërsisë në Shqipëri. Dakord? Letërsia kosovare ka pasur një frymëmarrje tjetër, ka pasur një liri tjetër. Në këtë, letërsia shqiptare mund, dhe e them me siguri të plot, të marrë diçka nga letërsia e Kosovës. Qoftë nga poezia, qoftë nga proza. Dhe kështu ne shkëmbejmë. Atëre, për të shkuar përtej ides tuaj, çka na ndan e çka na bashkon, atëre mund të them çfarë ne sot mund të japim njëri tjetrit. Dhe kjo është pikërisht ajo frymë e përbashkët që ne mund të kemi sot dhe mund të na çojë drejt atij bashkimi. Shpirtëror. Që mendoj, shpirtëror, sepse kemi shumë gjëra që na bashkojnë, gjuha, kultura, të gjitha e thamë ata. Sigurisht, ka një mënyrë bashkimi që mendoj një ditë me integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe të Kosovës në Bashkimin Evropian, ai bashkimi shpirtëror emocional i të parëve tanë në një farë mënyre shndrohet sepse kufit e humbasin rëndësinë që kanë pasur më parë. Dhe nëse të 2 vendet tona... E ke fjallën në kokat tona, kufit në kokat tona që kanë ekzistuar. Sigurisht, flas përtej kufive konkret, në kufit tanë virtual, gjithçka mendoj se do të ketë një hap përpara nëse të 2 vendet tona bëhen antarë të Bashkimit Evropian.
Dhe ky është një bashkim në thonjza, i cili mund të jetë dhe të çojë edhe më shumë një hap përpara në atë integrim që ju Absolutisht, po kjo është edhe ardhmja faktikisht, zotë Emal. Në vijim bisedës, kam dëshirë të them diçka që mund duket pak paradoksale. Kohët që kanë ardhur dhe kohët më të mira që do vinë, na bëjnë me mendu që ne po na merr malli për mallin që kemi pas. Për njëri tjetrin. Për njëri tjetrin. Sepse ishim vërtet përmalluar. Vërtet dojshim me njohë njëri tjetrin. Dhe tani ne njohim edhe sa më shumë ndarja e ka bërë atë, domethënë. Po pikërisht. Sa më pak e shet, domethënë atë që krijon edhe një lloj imagjinate për atë vend të cilin nuk mund ta vizitosh. Unë shoh me shumë adhurim atë që ndodh në Kosovë, me shumë dashuri, edhe e shoh edhe jo me sy shumë kritik. Unë shumë njerëz që i kam njohur para 20 vjetër, nuk kam marrë film as luftës, dhe kam punuar disa vjet. Janë shumë kritik ndaj asaj që ndodh sot. Unë e shoh pak më pozitivisht, domethënë gjërat kanë ecë. Po duhet na lëm tek një pikë. Meqense zonja punon në UNESCO, unë kam punu në vitin 2015, kam qenë ambasador i Republikës Shqipërisë në Berlinë e Bashkuar, dhe kishim atorin timi që kishit edhe ju në ambasadë në Paris. Mendoj që në atë kohë është bërë shumë punë, për mu jo mjaftueshëm, dhe ajo pa mjaftueshmëria atëhershme është një rezervë për të bërë tani. Duhen nda shtetet me grupe. E ke fjalën për UNESCO. Për UNESCO. Grupi i shteteve që votojnë për ne. Nuk mund t'i thush ambasadorit në Itali, që lobon me Italinë, që Italia votoj për ne. Sepse Italia lobon për ne. Është sponsori... Po e krahasoj me ata që më ndodhi unë në Londër. Nuk mund t'i kërkosh e të pretendosh që Rusia me Kinën dhe satelitet e tyre do votojnë. Po ka një vijë mesi, të cilët janë lëkundur. Dhe ata bëjnë diferencën. Kërështë kjo ndodhi, më falë, sepse... Ti tërheqim ata. Në këtë kurs, unë mendoj që Kosova, në distancë kohore, nga 2015 tash, ka një avantazh shumë të madh. Edhe do t'i përmend. Unë e marrë çik me studimin e asaj që quhet soft power, është një ose pushteti i butë, ose është një profesor i Harvardit, që quhet Joseph Nye, i cili ka një tezë të tij filozofike se si kombet e vogla mund të imponohen kombeve të mëdha. Në soft power, në fuqinë e butë, kuptohet se sundojnë ato shtete që sundojnë edhe ekonominë, ushtrinë, politikën botërore. Amerika, Anglia, superpowers. Po. Tani, kur e shef atë se kush është, duket vetja shumë i vogël. Po ata imponohen prej nesh. Me çfarë imponohen? Ne kemi aq shumë element të kulturës, të traditës, të historisë, të cilën nëse i vendosim mirë në eficiencë, ata mund të tërheqin vëmendjen. Unë këtë e kam provuar në Londër. Unë kam arritur që në salla shumë të mëdha, në King's Place ose në sallën muzikore të Royal College of Music, të sjell artistët më të mirë të Shqipërisë dhe të Kosovës. Dhe në fund, konkluzioni ka qenë, aty ka pas ambasador, lord, antar të parlamentit, qytetarë thjeshtë që kishin prerë biletat vetë nëpërmjet internetit. Se e thonë, wow, kjo është Shqipëria? Këta janë shqiptarët? Po ne tash kemi pas shumë vëmendje për këta njerëz. Sepse ne nuk e ditkam që këta bëjnë kaq shumë gjëra të bukura. Për shembull, cili është avantazhi në 2018-ën, nëse do të votohet prapë në UNESCO? Imagjinoni që në finalen e futbollit të Champions League, duket se ishte Reali me Liverpoolin, një vajzë kosovare kënoi atje dhe e pa 1.5 miliard njerëz të globit. Mas sa ditësh nuk e di se sa është kampionati botëror, vajza tjetër, Era, do të interpretojë në Moskë, dhe do të shohin 2.5 miliard njerëz. Është MTV-a sa të hapësh dhe gjesh vajzat e Kosovës. Rita Orën, Dua Lipën, Bebe Rexhën. Domethënë, është një avantazh, ke çfarë ju servir. Unë kthehem prapë tek soft power. Ne flasim, kemi element. Jemi në 550 vjetorin e Skënderbeut. Ke një hero, i cili në një rast, unë ju kam përgjigj një zonjë angleze e cila më tha, ç'lidhje busti Skënderbeut në Londër? Ç'lidhje ka Londra me Skënderbeut? I thash, nëse ai burr nuk do ta mbronte krishtrimin me hordhit turke në brigjet e Adriatikut, ka rrezik që Vatikani të ishte xhamia më e madhe në botë. Dhe du ta dini shumë mirë se nëse do ndodhte kjo, vala
do të kishte ardhur deri në Londër. Kemi Nën Terezën, kemi Kadaren, kemi kaq shumë njerëz, kemi shkelzëndolën në Vjenë, nuk mund t'i përmend gjithë. Por vërtet kemi vlera të tilla, të cilat nëse i prezantohen shumë mirë me një katalog të tillë, delegacionet të UNESCO-s, mundesh me i thonë, pse unë s'du të jem antar? Pse Kosova s'du të jetë antar? Kur ka tërë këto vlera? Po. Kam kohën tani ta transmetoj një deklarat nga shtëpia botuese Bota Shqiptare. I kemi Gentian Gjonaj, i cili na flet se çfarë konkretisht, domethënë, botojnë shtëpitë botuese shqiptare dhe cila është kërkesa e lexuesve në përgjithësi për librat. E shikojmë këtë deklaratë më pas kthehemi në studio. Për punën e botimit, ne botojmë në fushat ndryshme, përgjithsisht botojmë libra artistik, por dhe libra publicistik dhe historik. Jemi munduar që shijet tona t'ja përcjellim dhe lexuesve, për shembull mund të përmendim librin Zjarr dhe Tërbim nga Michael Wolff, që doli në krye këtij viti, që ka qenë fenomeni letrar i këtij viti, dhe lexuesi si në Shqipëri si në Kosovë e priti mjaft mirë. Ishte një libër që bëri bujo vetëm Shtetet e Bashkuara, por në krejt botën. Ne përgjithsisht botojmë dhe libra artistik, siç u thash më herët, ku duhet përmend autoren turk Elif Shafak, që është shumë e pritur edhe në Kosovë dhe në Shqipëri, dhe Guillaume Musso, që është një autor francez mjaft i mirë. Po dhe ne në përpanajirit e librit i presim me mjaft interes edhe sugjerimet e lexuesve dhe mundojmë t'i përshtatemi kërkesave të lexuesve për çka ata presin nga botimet tona. Po si thash edhe më herët, ne jemi munduar që t'i edukojmë lexuesit ose veprat tona, librat tona janë të mirëpritur nga lexuesit. Lexohen më shumë romanët, lexohen më shumë këto, për shembull libra siç është ky Zjarr dhe Tërbim, tema të cilat janë aktuale në botë, apo çfarë më shumë lexohet kohëve të fundit? Përgjithsisht po themi për femrat lexojmë më shumë të romane, kurse meshkujt lexojmë më tepër të karakterit historik dhe publicistik. Po ne si shtëpi botuese jemi profilizuar më shumë te librat historik, publicistik dhe librat artistik. Ku më shumë ose shumë kohët e fundit po e them që kanë dominuar autorët e huaj, po themi mund të jenë 70% autorët tuaj dhe 30% autorët shqiptarë të botuar. Çfarë i kishit sugjeruar shikuesit, lexuesit Kosovës për të lexuar nga stenda juaj? Ne kemi sjell për këtë panajir, me qenë se është panajir jubilar, kemi sjell mbi 30 botime të reja, po më pikantet unë duhet përmend Serenatën të autorit të Zylfi Livaneli, është një libër mjaft i mirë, është një autor mjaft i shuar në Turqi. Kemi 2 nga Nicola Sparks dhe premtoj të gaboj një roman shumë i shitur nga Pedro Chagas Freitas, një autor portugez i ri, por që është mirëpritur mjaft nga lexuesi. Të nderuar shikues, patët mundësi të shikoni një deklarat nga botuesi i shtëpisë botuese Bota Shqiptare. Ne kthehemi në studio, vazhdojmë të mbesim domethënë tek diskutimi për temën Integrimi kulturor Kosovë Shqipëri. Desha të ndërlidhesh me profesorin për UNESCO për ato që tha, pajtohesh që gjitha këto mund të shfrytëzojmë për të qenë suksesshëm në Kosova në UNESCO? Profesori do më lejoj Ta vazhdoj ide. Unë kuptoj respektin. Paralelisht, atëherë jam shumë dakord me të gjitha shembujt që u përmendën, sigurisht që kanë vlerat e tyre, kanë peshën e tyre, kanë ndikimin e tyre. Tani mendoj se duhet të shtrojmë pyetje të rëndësishme, qoftë për Shqipërinë e qoftë për Kosovën. Cilat janë ato pyetje? Ato pyetje që ndoshta të gjithë ne i themi heshturazi, por ndoshta jo me zët lartë, sepse i drejtohen vetes tonë. Çfarë bëjmë ne për këtë integrim? Çfarë bëjmë ne për pranimin në UNESCO? Flas këtu ajo që intereson ndoshta UNESCO-s më shumë se çdo gjë tjetër dhe Bashkimit Evropian dhe organizatave të tjera ndërkombëtare, janë stabiliteti ynë, kur flas për stabilitetin tonë, flas për stabilitetin e Kosovës edhe të Shqipërisë, bashkëpunimi,
të gjitha llojet e bashkëpunimit doganor, politik, kulturor e tjerë dhe evitimi i konflikteve të brendshme. Mendoj se janë ato pika delikate për të cilat sot duhet të ndërgjegjësohemi dhe të shkojmë përtej mundësive, sepse shpesh themi kemi dhënë mundësinë, maksimumin të shkojmë përtej mundësive nëse duam t'i tregojmë botës që vërtet ne bëjmë përpjekje të tilla. Për shembull, Kosova është një shtet i ri, i pavarur, me shumicë shqiptare dhe ka një pakicë, dakord? Guri themelor, a respektojmë ne të drejtat e kësaj pakice, sepse është një kusht thuajse i domosdoshëm për çdo organizatë ndërkombëtare. Çfarë bëjmë ne për të shkurajuar, do të thoja, emigrimin, kur e dim për shembull që në Gjermani ka me qindra mjek kosovar që punojnë sot dhe fshati i Kosovës në një artikull që lexova para disa ditësh vuan për mjekët kosovar dhe ka mungesa. Çfarë bëjmë ne për të shkurajuar, megjithse emigrimi është një proces mbar kombëtar dhe nuk diskutohet që është pjesë është një problem botëror, nuk diskutohet, por çfarë bëjmë ne që në kushte të tilla duhet të bëjmë sakrificat tona. Këtu mund të përmendim edhe mjaft pika të tjera, për shembull për sa i përket bashkëpunimit edhe me Shqipërinë, edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, bashkëpunimin e Kosovës flas, ky bashkëpunim a duhet të shkojë më tej, a mund të shkojë më tej, a duhet përpiqemi të shkojmë më tej. Janë gjitha këto parametra dhe sigurisht që janë plot të tjerë dhe që s'mund t'i përmend të gjithë, që luajnë një rol shumë të rëndësishëm. Zotër Abdullah, kemi pasur disa takime, domethënë të dy qeverive, Shqipëri-Kosovë, që kanë arritur disa marrëveshje kështu të nënshkruajnë, por në praktik nuk e di sa janë domethënë realizuar ato. Ka qenë një takim i famshëm tek lidhja shqiptare-Prizren, një lloj simbolike. Sa këto takime domethënë ndihmojnë në këtë integrim? Sa politikat, po flas në Shqipëri edhe në Kosovë, dy qeverive, nuk ka rëndësi cilat qeveri, kush e ka ufeshur, cila parti, po flas qeveri të Kosovës dhe Shqipërisë. Sa kanë ndihmuar në këtë integrim, domethënë me politikat që ata i kanë zhvilluar ndër vite? Sigurisht që kanë ndihmuar vetes, karrierës tyre politike. Edhe jo integrimit? Absolutisht jo. Absolutisht jo, bile është e kundërta mendoj, se qofse Kosova dhe Shqipëria një ditë jo vetëm që aspirojnë, po dhe do të shkojnë, do të jenë pjesë e Evropës, ai nuk kupton heqjen e kufive, apo jo. Po pa e hek kufirin ndër shqiptarët, çka kërkon nga Evropa. E ai kufi me disa marrëveshje inekzistente nuk heqet. Ato për mua kanë qenë vetëm para kamerave, pak makijazh dhe asgjë më shumë. Jam shumë kritik. A mund bëhet integrimi ose bashkimi edhe pa i hequr kufit? Kufit bin natyrshëm. Libri ka heq kufit. Në përgjithësi po flas, jo vetëm te libri. Po kapem sferën time, në politikë s'doja të futem se kam edhe mendimin për tim politik, sepse edhe botimi është një politik. Jo, dëgjoj. Edhe vetë mbledhja e gjithë këtyre botuesve është një politik, është një politizuar debatin, por politika ka ndikim drejt për drejt në jetën tonë, që edhe në këtë integrim. Takon mua të futem politikë sepse kam mendimin tim për politikë dhe jam shumë kritik ndaj politikës edhe i vuaj defektet e politikës, i vuaj. Çdo ditë i vuaj. Çdo ditë i vuaj. Po nuk do të futesh sepse do të isha shumë subjektiv. Unë po marr në planin anë general. Kanë qenë mbledhje në Tiranë, kanë qenë mbledhje në Prishtinë, në Prizren, në Korçë. Më shumë folklorike se sa? Krejt folklorike, krejt për kamera, domethënë për Facebook kanë qenë ato. Asgjë më shumë. Asgjë më shumë. Se ne folëm, derisa nuk është i pranishëm libri i Kosovës në bibliotekat e Shqipërisë apo në shkollat e Shqipërisë, çka ato mbledhje, ato takimet ku rezultuan. Po flas në aspektin praktik se një ligj bile ndërkombëtar të thonë, Kosova ka ligjet më të mira në Evropë. Po as zbatohen është problemi. Të zbatosh Shqipëria, se ti ligjet edhe në komunizëm i ke pas mira. Po ta lexojnë komunizëm qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, ligjet kanë qenë mrekulli i Zotit. Mrekulli. Po shkojmë në kontekst gjeografik. E kemi një rrugë të kombit, edhe kemi një kufi në Morin. Përkatësisht në Vërmicë. Po do ta gozhdojmë njeriu që ndërtoi rrugën e kombit. Kjo është gabim i madh. Po. Pse merren disa elemente dorë. Po tash kemi pagesën 5 euro që do të bëhet për kosovarët për shembull. Shko, ajo pagesa ka një qëllim, zhvendosjen e defekteve në një fushë tjetër edhe
me diçka krejt tjetër, duhet parë pak më ndryshe, se ajo ka reflektuar probleme tjera që ka shteti shqiptar. Ka probleme tjera, unë nuk dua se nuk jam cilësinë analistit politik këtu, edhe pse mund të reflektoj shumë mirë. Nuk jam aq naiv. Jo, po flasim për integrim. Po nuk dua në aspektin e politikës. Kulturor, politika prek tek libri, kam dëshirë të mbeten tek libri sepse mendimin tim e kam thënë gjithmonë, edhe ndaj politikës, edhe ndaj defekteve të mëdha, dhe edhe kam thënë mjedis Tiranës, edhe them edhe këtu, derisa paradoks ku ka më të madh, derisa libri i Kosovës në që nga 91 rënja e komunizmit e deri sot. Po ti ke fondet e gjithë botimeve të Kosovës, si ke në bibliotekën e kombëtare, në bibliotekat e qyteteve në kohën e Enver Hoxhit, si ke botimet e Kosovës. E si ke kohën e demokracisë. Për të dëshmuar që panajiri i librit, domethënë është integruar, i ka integruar shqiptarët, ne kemi edhe një stand ose një shtëpi botuese që vjen nga Çameria. Ne kemi Arben Kondin në një deklaratë, cilën të ndruar shikues ju ftoj që ta ndiqni botuesin e shtëpisë botuese Çameria. Shikoni se çfarë kërkohen në këtë stand, çfarë libra kërkojnë më shumë lexuesit dhe çfarë botim është sjell shtëpia botuese Çameria. Çfarë botohet, çfarë sjellin shtëpitë botuese shqiptare në përgjithësi dhe çfarë lexohet, çfarë konkretisht më shumti kërkojnë lexuesit tek standat e shtëpive botuese. Korab do të jem i qiltër i sinqert me ti. Në radhë parë, për fat të keq, në kështu do ta konsideroj, shtëpitë botuese janë të prirura pas botimit të letërsisë së huaj. Kupton, kështu që kam përshtypjen edhe lexuesi ynë, jo vetëm këtu në Kosovë, po edhe në Tiranë, është në këtë udhë. Pra domethënë, plan parë është botimi i letërsisë huaj. Letërsi bashkohore huaj, letërsi klasike, kjo nuk është se ka gjë të keqe këto mes. Diçka normale, por do ishte më e bukur, më interesante, do ishte më mirë edhe për lexuesin tonë të gjerë tani, që nga Shqipëria në Kosovë, në Iliride, në shqiptarët e Malezi, që të kishte prioritet letërsia shqipe. Por natyrisht letërsia botërore është e gjerë edhe në këtë drejtim ajo ka prioritet. Përsa i takon Çamërisë, domethënë, asaj që ti e gjithmonë pranë, asaj plagës që rrjedh gjak dhe që është aq e ndjeshme në shpirtin e botën tënde, kam kënaqësinë ta them që shqiptarët në Kosovë janë shumë pranë kësaj plagë. Ndoshta nga që fati i Çamërisë është domethënë po aq i dhimbshëm sa çka qenë e shkuara e Kosovës. Kupton, dhe për këtë arsye shqiptarët në Kosovë janë më të ndjeshëm, janë shumë pranë dhe unë Çamërisë unë dua t'i falenderoj me zemër, sepse gjithmonë më janë ndjerë pranë. Jo vetëm këtu në Prishtinë, po edhe në Pej ku bëhet apo në Prizren dhe kudo. Natyrisht pra i falenderoj. Pastaj unë kam jo vetëm për Çamërinë, botimet e mia, por kam sepse siç jeni ju shumë të ndjeshëm ndaj Çamërisë, edhe ne shqiptarët e Çamërisë jemi të ndjeshëm ndaj Kosovës. Biles kemi pas shpresë që pavarësia juaj të ishte dritë në atë dhimbjen tonë. Dhe unë kam disa libra dhe të Kosovës, disa romane, si Të Meri, Barbarët dhe si Kosova dhe Çamëria është gjaku një pa falur. Kurse më i riu, për sa i takon Çamërisë, pra vendit të origjinës time, është ky. Vasiliqia Ali Pashajt është i vetmi libër që trajton dhe vend qendër Vasiliqin, duke marrë përsipër dhe të trajtoj tërë jetën e Vasiliqisë, si në fëmijërinë e saj, në momentet kur takohet rrethanat që njihet me Aliun dhe gjithë jeta e saj pranë tij, ajo besnikëria, domethënë tipike e vajzës. Në fundit ne kemi një ide të gabuar që Vasiliqia është greke, jo, Vasiliqia është çame ortodokse, është nga fshati Pleshavic, që është as 1 kilometër larg me kufirin e sotëm të Shqipërisë. Një fshat çam ortodoks që edhe sot e kësaj dite flet shqip. Nga ky fshat është dhe Vasiliqia dhe kjo është e veçanta e botimeve të mia miku im në panajirin jubilar të 20 të Prishtinës. Të nderuar shikues, patët mundësi të ndiqni një deklaratë të domethënë botuesit nga shtëpia botuese Çameria. Kjo shtëpi botuese tregon që nga gjitha trevat shqiptare ka botues që vinë këtu. Dhe kjo është një lloj shenje e integrimit kulturor mbar shqiptar, apo jo? Është rezultati i zhvillimit dhe i traditës dhe i mbështetjes që bën politika apo vizionin një panajiri. Ju e keni paradoksin para 3 javë ditë çfarë ndodhi me Çamërinë me këtë botues pikërisht në muzeun historik.
Diçka pa besueshme, se ka toleruar politika udhëheqëse se në Tiranë një paradoks tillë përzihet një shtet tjetër për një botues tjetër. Nuk bëhet as te shteti izolluar atje nuk ndodh as nuk ndodh në Venezuelë. Po shikuesit domethënë kanë kërkuar, domethënë grekët kanë kërkuar që të largohet kjo shtëpi botuesi nga. Me çdrejt ishte kryelajmi ishte. Domethënë merren me disa lajme si top lajme këtë periferike. A ju ka kërkuar dikush juve këtu? Në Panajir? Nuk ka ndodhur ajo dhe as do të ndodhë, besoj. Edhe mi kërku nuk e largoni? Nuk besoj që të ndodhë. Po, patjetër. Unë mendoj që në kuadrën e një pakete zgjidhjet probleme që kanë dy shtete, Shqipëria me Greqinë, delegacioni grek ka dhënë kushte. Na kanë hedhur një karamele, thonë do hekim ligjin e luftës. Ligji i luftës është një fosile e pavlerë, të cilën në fakt s'ka asnjë lloj efekti në marrëdhënie midis dy shteteve, se ne kemi traktat miqësie me ta. Por në kursin që ata ndjekin për të realizuar çdo gjë vetën, krejtësisht në dëm tonin, është edhe kjo piket, që çamëriat mos përmendet nëpër shkolla, të mos ekspozohen nëpër biblioteka dhe nëpër ekspozita. Kjo është arsye pse ata e ndjekin. Dhe shteti shqiptar ka pranuar këtë. Këtu andaj unë nuk kam koment. Në rregull, po në rregull. Po jo, po prandaj është paradoksi një shteti i cili bën probleme, jo s'dum Maqedoninë, jo s'dum Çamërinë, jo s'dum këto, që është ky fëmijë i lazdruar këtu në mërgjithësi të Evropës për buri botës. Në të vërtetë se kuptoj faktorin ndërkombëtar. Nuk e kuptoj. Ndryshe e shikon një fëmijë të lazdruar, ndryshe e shikon një shtet i cili e mbrojti Evropën. O përmend për vetëm Izraelin përmendet, mjafton kush ishte Skënderbeu, Nana Tereze, gjitha neve shkon na ka hak mirë pikërisht neve. Edhe bëjmë këto takime spektakulare kështu për media, për këto, vërtet janë paradoksale. Ose mungesa e Shqipërisë në Panairin e Librit në Paris për shembull. Është pa falshme. Diçka që ose më lejoni. Brezi im nuk mund të ketë asnjë lloj simpatie për regjimin që ka mbizotnu këtu në Kosovë për shkak të represionit që është ushtruar mbi ju. Kot jugosllavisë po flet. Po, në planin etnik. Por ju keni qenë atëherë më të lirë, jeni edhe tash më të lirë. Në çfarë konteksti? Ja. Zoti Zeneli thotë që nuk guxon kush me ardhur në Panairin e Kosovës dhe me imponu se çfarë libri do ekspozohet aty. Në Kosovë Absolutisht të vazhduar këtë ide, për shembull, libri për te harrimit është botues, është Instituti i Studimeve të Pasojave të Krimeve të Komunizmit në Shqipëri, që ka qendrën në Tiranë. Atëherë është në Panairin e Kosovës, është ftuar nga shtëpia botuese Buzuku. Ka qenë në stendat e shtëpisë botuese Buzuku. A ndodh e kundërta? A ndodh që librat me botues të Kosovës, një libër i shtëpisë botuese Buzuku, të gjej stre, nuk po përmend asnjë shtëpi botuese në Shqipëri, sepse nuk dua të hap polemika, në një shtëpi botuese në Shqipëri. A ndodh? Shembulli konkret i dhe në Kosovë është konkretisht një shembull i asaj që thot profesori, ju keni qenë më të lirë dhe vazhdoni të jeni më të lirë. Është edhe mendimi im personal. Ndoshta sepse kemi luftuar për këtë liri. Po, unë do ta them diçka shumë personale, do të lejohet. Unë kam pas fatin e mirë apo të keq, ndoshta më tepër është i keq, që fqin të parin ngjitur me mure kam pas kryeadministratorët prej Hakerup e deri te Zanieri. Kur se kam përdor fqinësinë të ftoj të vinë kryeadministratorët të hapin Panairin e Librit të Prishtinës. Kur si kam ftuar dhe pse si kam ftuar? Sepse ftesa e tyre që do të bëhej do të ishte nënshtrimi, imponimi i një politike tjetër të ekspozimit. Mund të jap 50.000 euro, 100.000 euro, do të bëja ca para. Po jo është bërë vetëm me forca. Vetëm me forca të Panairit, me djersë, me gjitha, për të ruajtur identitetin. Po. Identitetin duhet vuash pak për ta krijuar identitetin. Sepse identitetin shqiptar e krijoi Naim Frashëri, Sami Frashi në 1899 shkroi traktatin, nuk ja falen, perandoria osmane nuk ja fali dhe vuri në shtet rrethim, dhe ai vdiq 4 vjet nga uria vdiq. Krijuesi i gjuhës turke. Para mendonin, në momentin kur ai shkroi traktatit, doli telkura e tij e identitetit, çfarë ndodhi? Kjo që tha edhe dytë, edhe zoti Male dhe Elmira, domethënë që ju jeni më të lirë se ne. Kjo tregon që akoma ne nuk jemi të njëjtë. Akoma kemi ndarje, kemi gjëra të cilat na dallojnë, domethënë. Të njëjtë jemi, po kemi punë për të bërë.
Kështu duhet. Të njëjtë në kontekstin gjysor, jo rreo, në kontekstin që kemi ka shumë punë për të bërë. është një pasuri në atë shkëmbimin çka mund të bëjë mes njëri tjetrit. Mos të keq kuptohem, të njëjtë jemi ne si popull, sigurisht, kulturën, traditën gjithë, por në kontekstin e mentalitetit, në kontekstin e jetës, në kontekstin nuk jemi akoma të njëjtë. Dhe akoma nuk e njohim mirë ndoshta njëri tjetrin. Apo jo? Që duhet të rrini emisionit Voyage. Është udhëtim. Për shembull, kjo është një lloj tranzicioni. Do jam një shembull shumë kështu të thjesht jetësor. Në vitin 1980, Serafim Fanko Indier, një nga regjisorët më të mirë të teatrit shqiptar, kishte ardhur këtu dhe kishte vënë një shfaqje. Edhe unë kam pas mësime të nderoj shumë atë figurë të teatrit shqiptar dhe më solli një libër nga Prishtina. Ma dha, më tha, shiko, do ta jap këtë libër, do ta lexosh, do ta rush, mos e trego kujt se ta kam dhënë. Dhe kemi lexuar 4-5 shok në atë kohë, dorë në dorë. Cilin libër? Kujtohet? Nuk më kujtohet titull. Po me nënësi që një libër nga Kosova e ke lexuar. Po e qarkullum dorë në dorë dhe ja ktheva. Dhe di cila ka qenë pyetja në atë kohë ke një tjetër. Sa bukur e shkruan kanë shqipen të shqiptarët e Kosovës. Në rregull. E kemi edhe një deklaratë tjetër, domethënë nga shtëpia. Në fakt, të shikojmë të nderuar shikues çfarë botimi ka sjell Akademia e Shkencave të Shqipërisë këtë vit në panairin e librit Shqipëria Prishtina 2018, më falni. Shikojmë këtë deklaratë nga përfaqësuesi i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, më pas kthehemi në studio. Atëre jam Nevin Demneri, menaxheri botimeve të Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. Është 20 herë që marrim pjesë në këtë panair, duke filluar që nga panairi i parë që u marr në nëntor të 1999-s. Çfarë konkretisht, domethënë, sjell si vjet Akademia e Shkencave stenda juaj dhe çfarë më shumë të kërkojnë lexuesit? Atëre, botimet e Akademisë së Shkencave janë të gjitha me interes kombëtar. Janë sidomos nga fusha e albanologjisë, ku veçohet arkeologjia, historia dhe gjuhësia, kemi edhe nga shkencat natyrore. Nga botimet e vjeshme, drejtësi vjeshme, kemi më shumë se 22 tituj të rinj që sillen këtë panel. Kryesorja le të përmendet arkitektura në Iliri, çështja juridike të profesor Luan Omarit, hiqjen e një profile të akademikut Maringlen Verlit, krundan kufit e Shqipërisë 1913-1914, plot tituj tjerë. Janë më shumë se 22 tituj i kaluar. Çfarë kërkojnë më shumë lexuesit nga Kosova? Atëre janë nga gjitha fushat, po më shumë janë nga historia dhe gjuhësia. Gjuhësi përqendrohen fjalor, gramatikat. Ndoqët të nderuar shikues, domethënë përfaqësuesin e Akademisë së Shkencave të Shqipërisë në stendën e tyre në panairin e librit Prishtina 2018. Ne akoma po mbesim tek Integrimi sigurisht. Unë po duhet pak të ndalem tek ju personalisht, Ermira, sepse ju keni një libër me kujtimet e gjyshit tuaj, domethënë i cili ka shërbyer në vitet 40-ta, në atë periudhën kur në Shqipëri ka qenë ajo qeveria e vendosur nga fashistët, kur në Kosovë kanë ardhur edhe mësuesit e parë nga Ernest Koliçi që i ka dërguar, gjyshi juaj ka ardhur në Gjilan, ka shërbyer si ekonomist, më të gabofsha. Si jurist. Jurist, më fal. Si jurist, po. Dhe ju deshet apo s'deshet të keni pasur një lidhje me Kosovën, sepse edhe pastaj kur keni ardhur për herë të parë në Kosovë, keni ardhur në Gjilan për të kërkuar në arkivat. Na shpjego pak për shikuesit tanë këtë lidhjen tënde emocionale, këtë bashkimin, këtë integrimin tënd, domethënë të Voyage që vazhdon si titulli i emisionit tuaj, që është shumë emocionues, jashtëzakonisht, dhe që duhet i qëndrojmë besnik të Voyage. Edhe pse më kanë kritikuar pak për këtë, pse kanë vendosur emrin kështu emisionit? Po. Pse nuk është shqip? Se kishte randevu dikur tash Voyage, që vetëm brenda frëngjisë. Udhëtim. Sidoqoftë, aty ku do të dal unë që ma shpjego pak këtë integrimin tonë këtu në Kosovë, në Kosovën. Po pikërisht ka qenë... Tregon së pari që ka lindur në një familje që ka qenë internuar nga sistemi Enver Hoxhës. Gjyshi ka qenë i përndjekur, i dënuar me vdekje, pastaj i është falur, tregoj të gjitha këto. Ti tregoj të gjitha këto. Po nuk dua të marr kaq shumë kohë, pastaj interesi ishte që të lexonin librin lexuesit. Gjithsesi një voyage, një udhëtim të vogël e bëjmë drejt librit.
Historia e shkrimit të këtij libri ka lindur atëherë kur unë kam parë në shtëpi të ruajtura prej familjes librat dhe dorëshkrimet e gjyshit, të cilat nuk janë një ditar i mirëfillt, por janë dorëshkrime përkthime të lëna prej tij të autorëve francez, anglez e të tjerë. Ka lindur ideja e shkrimit të këtij libri dhe t'i prezantoja këto një ide më shumë ishte ta prezantoja personazhin e tij tashmë jo si një pjesëtar i familjes, por një personazh historik, se mendoj që historia e tij ka diçka shumë më tepër. Ajo përshkruan jo vetëm kalvarin e intelektualit shqiptar në vitet e diktaturës, por përtej saj jep natyrën e diktaturës në Shqipëri që mendoj që pak është e njohur në Kosovë. Si ka funksionuar, si ka qenë e organizuar, si ka qenë shtypja e individit, shkurajimi i kuriozitetit, gjithçka që mund të ndodhë në një diktaturë. Shkatrimi i familjeve. Shkatrimi i familjeve, integrimet, burgosjet, vrasjet. Është një... Patjetër, shpronësimi i familjeve e të tjerë. Atëherë, udhëtimi që kam bërë në këtë libër më ka bërë të zbuloj vetë unë personalisht shumë ngjarje për të cilat nuk isha dieni deri para shkruarjes së këtij libri. Historia e familjes është shumë e dhimbshme, është një familje e cila ka qenë e persekutuar në 3-4 breza rresht dhe një shifër që nëse do të blisni... Ju jeni brezi 4, apo? Unë jam brezi i treti, por fëmijët e kushërirës time kanë lindur përsëri në internim dhe janë liruar për internimit në vitin 90. Atëherë bëhen 4 breza. Dhe po t'i mbledhim këto vite internim për familjen e nënës dhe të babait, shkojnë në 3 shekuj e gjysëm internim, 350 vite internim, të vrarë dhe të burgosur në çdo brez. Fillon kjo histori në dënimin e të 2 gjyshërve, ai për cilën nuk kam shkruar historinë është gjyshi nga nëna dhe megjithëse u dënua me vdekje, ju fal jeta pasi trupi gjykues është paguar. Ndërkohë që gjyshi juaj ka qenë në klasë me Enver Hoxhën, apo? Gjyshi ka qenë në liceun e Korçës në klasë me Enver Hoxhën. Pikpamje të ndryshme ideologjike. Gjyshi pastaj Rami studioi në Francë, në Montpellier, përfundoi studimet juridike dhe kthehet në Shqipëri. Menjëherë sa kthehet në Shqipëri, ai emërohet gjykatës në Gjilan. Edhe po, aty ku do të dalë. Dhe aty ku krijohet, mos të them Shqipëria e madhe, por Shqipëria e bashkuar. Dakor, ku shumë arsimtar, ka Shqipëri natyrale. Shqipëri natyrale, në kufit e saj, megjithëse mbeten edhe treva të tjera jashtë këtij kufiri në tokat e bashkuara atëherë, tokat e liruara, por u krijua ajo administrat e përbashkët në ato kohë shumë arsimtar, shqiptar, jurist e të tjerë erdhën në Kosovë për të dhënë kontributin e tyre. Dhe lidhni për të dalë atje tek ju si do të kishte vazhduar ky integrim, meqense ju dëshironi të përmend këtë fjalë, kjo frymë e përbashkët si do të kishte vazhduar nëse do të kishim ecur në atë rrugë që prej atëherë. Sepse ka një paradoks shumë të madh, ka një, si ta quajmë, që duhet ta normalizojmë historinë, në qoftë se Rami dhe shumë të tjerë dhanë kontributin e tyre në Kosovë dhe në Gjilan kur kam shkuar për të kërkuar dokumentat në arkiva, një respekt i jashtëzakonshëm dhe mirënjohje për gjithë këta gjyqtar që kanë mes të tyre dhe Ramin, në arkiva janë dokumentat e firmosura prej tij e tjerë, ku është firmosur lirimi i shumë kosovarëve prej burgut, të dënuar dhe të burgosur nga serbët me arsye nga më të ndryshmet, por që ishin pjesë e persekutimit kosovar në atë kohë të kosovarëve. Vazhdo. Atëherë desha të thoja që persekutimi i familjes fillon me kthimin e gjyshit në Shqipëri, ku ai dënohet fillimisht me vdekje, burgoset dhe pastaj vuan në internim, ndërkohë që gjyshi nga ana e babait nuk e pati fatin të jetonte, por pushkatohet. Atëherë historia e familjes vazhdon deri në vitet 90. Natyra e diktaturës me një sy që lexon jo vetëm horizontalisht ato që kam shkruar, ku ka dhe përjetime të mia dhe emocione të mia, por që janë dokumenta të arkivave të Montpellieris, të Shqipërisë dhe të Kosovës,
me një sy vertikal, shikojmë se si funksiononte kjo diktaturë. Them që vlera është e përbashkët. Kemi edhe një deklaratë tjetër, na kanë mbetur 2 deklarata prej panairit librit. Kemi Don Zeneli nga shtëpia botuese Buzuku dhe Pema. Të nderuar shikues, shikoni se çfarë konkretisht ka sjell si vjet në panair Buzuku dhe Pema dhe çfarë kërkojnë më shumë lexuesit në këtë send. Me pas kthehemi në studio për ta përfunduar dhe emisionin me mysafirët të cilat i kam në studio. Çfarë botojnë shtëpitë botuese shqiptare më së shumti dhe çfarë lexojnë lexuesit shqiptar në përgjithësi? Domethënë, kur them çfarë lexojnë, cilat janë dëshirat e tyre për të lexuar, qoftë romane apo po mendoj letërsi apo libra historik apo kështu me radhë. Po tash në panairi kemi dikun rreth 100 shtëpi botuese që marrin pjesë dhe prezantohen me botimet e tyre. Kjo do të thotë që kemi një varietet shtëpish botuese që disa prej tyre kanë profil krejt caktuar, krejt veçantë, shumica përpiqen të botojnë përgjithsisht ato që në një farë forme janë edhe kërkesë lexuesve. Kuptohet gjithmonë është një mes kërkesës edhe ofertës, mes asaj se çfarë dëshiron të përfaqësoj shtëpia botuese, por deri diku edhe çfarë dëshiron lexuesi. Do të thotë se krejt kjo punë nuk ka kuptim nëse në fund nuk e ke një farë pikë takimi me lexuesin. Ne si shtëpi botuese Pema përgjithsisht botojmë përkthime, janë libra praktik që ju dedikohen të rive, ndërkaq nuk është bashkë letërsi, është literaturë jo fiksionale, ndërkaq te shtëpia botuese Pema dhe te shtëpia botuese Buzuku kemi më së shumti letërsi, do të thotë profili caktuar është letërsia, ku spikasin autorët shqiptar dhe letërsia franceze. Nuk kufizohemi vetë se te letërsia franceze, por është një nga themi kështu veçantitë të shtëpisë botuese Buzuku. Lexuesi është tashmë tërkohës i informuar, sidomos me përdorimin e madh të rrjeteve sociale, teknologjisë informative. Lexuesi menjëherë di se çfarë është botuar në Amerikë, çfarë është botuar në Gjermani, çfarë është botuar në Angli, në Francë, edhe po këta libra i kërkon edhe në gjuhën shqipe. Pastaj na takon ne si botues që ta shohim se a është diçka që dëshirojmë ta sjellë në gjuhë shqipe, i përshtatet profilit ton, edhe fillojmë punën dhe i botojmë këto libra në gjuhën shqipe. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Quhem David Hudri dhe përfaqësoj shtëpinë botuese Onufri dhe Minerva. Atëherë tek Onufri botoj letërsi më serioze. Janë botuar shumë autor klasik. Kemi Ismail Kaderin që kemi autorin kryesor. Kemi marrë për të parë në gjuhën shqipe të drejtat për të botuar Gabriel Garcia Marquez. Dhe këtë vit në Panera Prishtinës jemi prezentuar me 4 titujt të rinj nga Marquez. Gjithashtu i kushtojmë rëndësi edhe autorëve shqiptar, por fatkeqësisht nga lexuesi nuk ka shumë interes. Nga lexuesi shqiptar dhe lexuesi i Shqipërisë dhe lexuesi i Kosovës. Përgjithsisht botuesi shqiptar përpiqen botojnë libra që lexuesi i kërkon, që janë libra romanca, libra intrigues. Për shembull te Minerva në krahasim me Onufrin, unë botoj libra për motivimin, libra psikologjik. Më falni. Dhe njerëzit kanë interes, për shembull, të lexojnë libra si të pasurohesh, ose si të përmirësosh komunikimin. Dhe janë libra që janë praktik dhe i lexon më merr disa këshilla dhe motivosh në zbatim me njëherë. Janë libra që për të cilëve përfiton diçka. Dhe këto libra besoj janë më afër me lexues se sa autorët që janë pak elitar, që kanë një farë distancë. Faleminderit edhe juve.
Të nderuar shikues, ishte ky Edon Zeneli prej shtëpisë botuese Buzuku dhe Pema, shtëpive botuese. Si përfundim, po dua ta gjithë këtë që biseduam, domethënë për rreth 1 orë gati 20 minuta, si përfundim, zoti Mal. Jemi në rrugën e duhur, domethënë shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Shqipërisë, në kontekstin e këtyre ndërtimeve të urave për t'u bashkuar shpirtërisht e kam fjalën. Se mbarova duke thënë në këtë emision integrim, bashkim. Ne do të arrijmë atë bashkëprinat aty në që nuk e duam të integrim. Do arrihet se s'bë. Ka aq shumë forca. Është më shumë kjo se jeni optimist? Jam apo optimist në natyrë. Apo e domethënë në horizont gjërat si në horizont. Unë thash në fillim, nuk i krahasoj gjanat sot me nesër, dje me sot. I krahason 99 me sotën. Po do jemi mas 20 vjetësh. Jam i sigurt. Unë mendoj që brenda nesh ka aq shumë energji, ka aq shumë romantizëm, ka aq shumë dashuri për atë. Çfarë konteksti romantizëm? Romantizëm, veç mos thuaj martesa mes vete. Unë shoh që ne kemi një faktikisht edhe martesat tash janë më të shpeshta. Jo, kemi një lloj dashnie e cila në fillim u shpreh me shumë enfaz, është gjenetike në atë momentin e parë. Është gjenetike dashuria. Por nuk mungon as sot. Unë jam dëshmitar i dashurisë me të cilën pritën botuesit në Tiranë kur është panajiri atje, botuesit e Kosovës, dhe na sjellta sot në Prishtinë, këtë ditë në Prishtinë. Domethënë, unë mendoj që ka aq shumë energji dhe forca pozitive midis nesh, sa forcat negative të vogla, ato që përmendën, nuk mund ta frenojnë këtë proces. Bile, edhe forca më të mëdha, shumë më majore, nuk do ta frenojnë dot për këtë proces. Në foli kjo për diçka që mund ndjeva në palës, e kam përjetuar vetë atë sistem, me njerëzmin që nuk do t'i, as nuk e përmend. Unë nuk mund ta përmend përsekutimin kur mendoj se çka kanë hekë të tjerët, por mendoj që këtu në Kosovë ju duhet të ndërgjegjësoheni. Për çfarë? Hiqni rrugën e Enver Hoxhës në Gjilan, hiqni monumentin e Enver Hoxhës në Ferizaj. Mendoni që ka qenë shkruar në çdo institucion të shtetit, rrof diktatura proletariatit, rrof diktatura, di çdo më thon? Ajo që ka psuar 350 vjet jetë të humbura. Ju akoma keni nostalgji për atë sistem. Ne do të integrohemi kur nostalgjikët e asaj kohe. Nostalgjikët jo të gjithë. Ktu ka njerëz të cilët kur mos ketë më nostalgji për atë sistem, madje as për njerëzit atë sistem. Po apeshe pra, sistemet ta kanë. Ne jemi shumë afër me njëri tjetrin. Po. Do ta kuptoni ne, siç ne kuptojmë ju shumë mirë. Unë nuk njoh shqiptarët e Shqipërisë që nuk thonë sa kanë heqë dhe vëllezërit tanë të Kosovës në Serbi. Duhet ketë pa shumë njerëz të që thonë, me det çfarë kanë heqë vëllezërit tanë Shqipërisë me Enver Hoxhën dhe me atë diktaturë. Si do ta heqin qafe? Dalin me portrete, na festojnë me 5 maj atje, na i nxjin syt kur i shohin. Do të harruaj kohë, do të lënë mbrapa, do të ecë përpara. Unë jam shumë optimist. Kemi forca shumë më të mëdha dhe energji pozitive për me. A është një, domethënë, elitat kulturore në Kosovë, ose më mirë po them Prishtinë dhe Tiranë, janë ato të cilat komunikojnë më shumë dhe më shumë, domethënë, punojnë në këtë ndërtimin e urave për bashkimin shpirtëror të shqiptarëve ande dhe këndaj kufirit? A punojnë elitat? Po, elitat kulturore, flas. Ky duhet ishte një tjetër emision, edhe 1 orë e më shumë, sepse që të flasim, sepse të flasim a bëjnë elitat kulturore punën që duhet, unë mendoj se jo. Sepse ajo ndarje që ju këmbgulni, që prej fillimit e emisionit vjen, është pasojë e mosnjohjes. Sepse ne nuk e njohim njëri tjetrin, nuk e njohim atë histori, ato dy realitetet të ndryshme që ne na kanë darë, nuk i njohim ende. Nuk i njohim, atëherë duhet të bëjmë përpjekje t'i njohim realitetet tona, t'i kuptojmë realitetet tona dhe së fundit të reflektojmë për këto realitete. Se nëse ne i njohim, i kuptojmë dhe reflektojmë, ajo rrugë në Gjilan nuk mund të kishte emrin e Enver Hoxhës ende. Mund të kishte emrin e Ramit, e Lazeradit, atë dikujt tjetër që kanë dhënë aq kontribute dhe kanë vuajtur aq shumë në Shqipëri. Ose të një personaliteti Fajkonicës ose patjetër kemi plot rrugë që këta njerëz të harruar ne mund t'i kujtojmë në një përmendore, mund t'i kujtojmë, ata nuk e shkruan historinë e tyre. Sepse në qoftë se letërsia vi në letërsi
në letërsia në Kosovë ka qenë e kufizuar, në Shqipëri ka qenë e dhunuar. Intelektualizmi në Shqipëri ka qenë i dhunuar. Nëse ne nuk e njohim dhe kuptojmë të, ne s'mund të bashkohemi, ne s'mund të ecim me të njëjtën mendësi. Prandaj ky libër është një copës realiteti që përpiqet sadopak të japi një dëshmi dhe pastaj këndvështrimet janë të ndryshme, por së paku të lexohet dhe të reflektohet mbi këto ngjarje. Atëherë, a do të jemi neve të aftë të vazhdojmë në këtë rrugë? Unë them se mundemi, ashtu si kurse parafolsi, dhe të mos ta humbasim këtë rast, sepse nuk përsëritet ndoshta më kurrë. Po, zoti Abdullah, shkurt. Ermina po thotë që nuk po punojnë shumë elitat kulturore për këtë integrim. Po unë elitë kulturore ju shoh dhe juve si botues edhe shkrimtarët, cilët një individ është i pamjaftueshëm. Ka një problem tek përkufizimi i elitës, sepse elitat nuk mund të jenë si politikat me mandate. Elitat krijohen, lufta ka qenë të shkatërrohen elitat, diktatura shkatërroi elitat. Në fakt në Shqipëri kjo ka ndodhur. Po edhe Kosovë ka ndodhur, mos ke thënë se kanë trokit, sepse shërbimin më të madh në Hoxha e bëri Titos apo shërbimeve të TDB-s se ja dha arkivin sekret të Zogut dhe shkonin në çdo adresë i gjenin nacionalistët dhe i përshkatonin, do të thonë. Ky është ai shërbimi djallëzor që është bërë dhe elitat u shkatruan. Tani krijohen elitat e reja, po elitat e reja kanë probleme, janë interesat e klaneve, janë interesat e tenderëve, janë interesat e ju keni paradoksin, u përmendën për Hoxhën, po na shkaloj politikën për shkaqe emotive, s'duhet të kapen për emotivet. Unë kapem të një problem tjetër. Rruga për Gines më e vogël që ekziston diku në botë është rruga Kongresi Manastirit në Prishtinë. Ngjarja më madhore është në Prishtinë, kaloj çdo ditë 2 herë deri 4 herë atë rrugë. E ke rrugë të një minori që është Ale Avenue Kutadiun, ndërsa Kongresi Manastirit është qyqe, gjynash, kjo është turpi, dhe kjo është elita jonë që më përdhosin. Faleminderit shumë. Sepse minutat i kam të rezervuar dhe në fund të nderuar shikues, të ndjekim edhe një deklaratë të një botuesi nga shtëpia botuese OM dhe më pas kthehemi në studio për t'i përshëndetur mysafirët. Po, faktikisht shtëpitë botuese janë edhe ato që e determinojnë se çfarë lexuesi lexojë më shumë, se varësisht ato çfarë botojnë ato, edhe lexuesit janë të prirur që t'i marrin ato. Mirë po, kryesisht zhanri i letërsisë është ai që dihet pra me librat. Viteve të fundit është si kryetemë pra romani, novelat, proza në përgjithësi. Mirë po ne si shtëpi botuese kemi dhënë një përparësi të madhe edhe dramave dhe poezisë, si zhanre që janë pak më specifike, po që lexuesit tanë kanë qenë shumë të kënaqur me këto që kemi sjellë këtu. Është edhe një dallem tjetër që librave të përkthyer të autorëve të huaj që deri viteve të fundit ka qenë një farë trendi që gjithçka që është autori i huaj është më i mirë se jone. Ne kemi dëshmuar edhe të kundërtën, pra që kemi autorë tonë shumë të mirë, vetëm duhet të dimë të zgjedhim cilësinë më të mirë prej autorëve tonë. Po, ne për çdo vit sjellim disa tituj të rinj, varësisht nga marrëveshjet që kemi me autorët, mirë po. Këtë vit, pasi që është edhe viti Skënderbeut, ne jemi munduar që të sjellim patjetër diçka edhe për këtë. Autori ynë i minjohur Raga Apolloni ka sjellë një vepër shumë të mirë, një dramë për Skënderbeun, si manuskript i Marllot. Por gjithashtu kemi sjellë edhe një roman, Një ditë si Skënderbeu, i cili nga Bashkim Hoxha, autor nga Shqipëria, i cili bën fjalë për një aktor që luan një rolin e Skënderbeut në një shfaqje. Pra, këto janë ato dy më specifike që kemi sjellë për këtë vit. Faleminderit juve. Të nderuar shikues, në fakt kjo ishte edhe deklarata e fundit e një botuesi, domethënë nga shtëpia botuese OM, pjesëmarrës në panairin Prishtina 2018, dhe ne këtu në fakt të japim edhe fund e emisionit për këtë temë integrimi kulturor Kosovë-Shqipëri. Ju falenderoj që të treve për këtë kontribut që dhatë, për këtë opinione që na solët në emisionin tim. Kishta kënaqësinë që u pata në studio. Faleminderit ju. Të nderuar shikues, faleminderit edhe ju që na ndoqët për rreth 1 orë 30 minuta. Miru pafshim.